Është ora 6, unë jam akoma në dhomën e hotelit, ku kam paguajtur me lekët e mia, mbram naturalisht që e pagovi mendoj produksioni, por kam ikur nga aty që ishte ora 2 e natës, i kam rrobat e mia në përqeset e plerave, disa, jam me pandofla e po të dua të dal, do dal kështu, në Prishtinë në dimër, me një valixhe të thyer, një mendoj të djegur, dhe një të shkatruar, dhe kjo është situata, do me thënë, ku çdo gjë, edhe shëndeti, është show, ose duan të bëjnë show. Ndjem shumë, shumë, shumë keq. Do me thënë, nuk e di, do me thënë, më vjen shumë zor, jam në siklet të dalë kështu, se edhe sot, kur më ndruan dhomën që më thanë duhet të dalësh nga aty, do me thënë nga aty, nuk është që isha me valixhe e rregullt dhe çdo gjë, do të dalësh nga dhoma se s'është e paguajtur, me pa karikus telefoni, që të paguaja vetë dhomën, do ta paguaja, ç'a të bëj, po edhe të doja t'ikja, më thoni si mund t'ikja kështu. Dhe unë rrobat e xhupat, gjërat i kisha normalisht, por bën më show kur sheh dikë si puna ime, ashtu si e mjerë dhe kaq. A ka ndonjëri ndonjë palë këpucë, se më duhen me dalë? Faleminderit për mesazhet që po më shkruani, do me thënë, jam mirë, jam gjallë, por ku është fakti, nuk do bëj deklarata këtu në Instagram, nuk do bëj postime absolutisht, sepse do me thënë, kur edhe shëndeti im do u përdorte si pjesë të emisionit dhe të lojës, atëhere edhe unë, do me thënë, do them pjesën time dhe gjërat e mia, si kanë qenë, si s'kanë qenë të gjitha në një emision tjetër, kështu që mendoj se kjo gjë është e duhur nga ana ime edhe më besoni, lejeni ato, si thuhet, teoritë konspirative të qeskave të gjërave, sepse nuk ekzistojnë, por me vërtet, do me thënë, duhet t'jesh aq i uritur, aq i uritur dhe i etur për famë, për të pranuar keqtrajtimet psikike dhe fizike që të bëjnë në atë vend ku isha unë. Dhe si thash, detajet, do me thënë, do t'i them në vendet e caktuara, por me vërtet, do me thënë, shikoni deri në çfarë pike, unë dola nga aty, jo për teka teka, se isha keq dhe nuk mundja më, më kanë dërguar në hotel në dy gjysmë të natës dhe sot në mëngjes, do me thënë kur u zgjova, di qa ora ishte dreka kështu, më kanë thënë ata të recepcionit që duhet të lëshoja sa më shpejt dhomën, se nuk ishte më e paguajtur, dhe unë me qeset e plerave, me rrobat që kam aty brenda, dy ishin, edhe me shapka se jam pa këpuc, pa tharsen e flokëve, pa asgjë. Doja s'doja u detyrova të pagoja hotelin ku jam, se ku të shkoja me qese plerash, me rrobash ashtu si t'isha unë vetë pler, ashtu si më trajtuan, se do me thënë nuk ka kuptim që një produksion kaq i madh, do me thënë si e mban veten dhe kaq i fuqishëm nga ana e financiare, gjë, të të trajtojnë kështu. Këtë gjë e thash edhe mbrëm, do me thënë kështu që Edhe mund ta rikujtoj edhe një herë, se nuk qe hera e parë që unë do dili aty, edhe kur pam videon që u riktheva mbas kujdesit së mjekut, që si ishte, sepse është infermiera i djali, nuk është mjek. I thash, dëgjoni, unë dua shumë të rri këtu. Nëse doni edhe ju, ju lutem, mos ma bëni show, do me thënë për tani, smundjen time, sepse unë nuk arris dot të përballoj, të luaj, të flas me njerëzit, të duroj ato budallalliqe, sepse janë budallalliqe dhe aty do bën të shoh, sepse të hanë në kokë. Nëse unë e kam glicemin 400 ose 20, se sa është 21 e kisha edhe një dite, nuk arris dot. Dhe neve kujdesimi për ty do ishte më e rëndësishme, do me thënë, nuk e di unë, disa gjëra, të shohim lojën e të japim një shans të tjerëve, ose të fillon të direkte emisioni duke thënë Linda, pas emisioni, ose e shef nuk ishte puna e emisionit, të ke dhoma rrëfimeve, të më thonin, Linda, ri e qetë, e kemi zgjidhur më në fund, këto ditë sa më shpejt do të vi, kështu që çlirohu, merr frym sepse çdo gjë është okay. Jo, po e dini pse jo? Sepse ajo kutia me makinetën e diabetit normalisht që do ishte ke dhoma e surprizave dhe të bënte show. Jo, pra jo, nuk bëhet kështu. O njerëz të pa shpirt të lig, nuk bëhet kështu, nuk lozet me këtë gjë, sidomos kur dikush po jo thot që e kam traumë psikologjike. Dhe u tregua edhe fakti që unë do doja shumë, shumë të rria aty brenda, sepse e zgjodha vetë, do me thënë që diçka që doja të bëja, kur fillova të qaja, sepse nuk doja t'ikja, por isha e detyruar dhe si jam e detyruar tani të rri në dhomë se ku të shkoj me në për ku të di unë dyqani për blerë valixha për blerë rroba me pandofla. Nejse. Se do flasim për këto gjë, do të dëgjoni. Për këto tekat e mia.